Sa ka kushtuar veshja juaj? Po, 30.000 lek. Nuk ka kushtuar shumë. Nuk e di. Nuk e di. Varet, 100, 200. Unë i kam marrë në Itali, faktikisht. Nuk e di, mi kam falur. Një sekundë. Jam vonë. Kapucet e 50 euro. Gjingset kam vajt e 60 euro dhe këmishat e 30 euro. Shumë pak. Gjaketa është e mamit, pantalonat 5.000 lek, edhe bluza është e babit. Nuk e di. Shkurt e shkurt. 60 euro. 20 euro. 130 euro. Tashti unë s'du me bërë reklamë robove, se me thëmë drejten nuk është edhe mirë, e kupta. Se e rëndësishme për ju që të bleni roba qësore dhe të shlejta? Jo shumë, nuk kanë rëndësi shumë. Shumë, thot i fejuar, shumë. Unë a roba cilësore i blej vetëm kur vinë Shqipëri, për mikë. Të tjera ti mbaj me roba punë, se e më klasë punëtore. Në 2023-shin ke mundësi të veshësh edhe me 10 euro. Të veshësh gjërat bukra, s'ka nevoj marka. Si si e pasaj duket dalon nga kualiteti materialit me fton të prekësh? Nuk ka rëndësi, sepse emigrant jem. Absolutisht që jo, mi afton t'jem rehat. Shumë pak, zakonisht shkoj thrift, kështu që jo, jo shumë. Kur gjeni zakonisht të thrift? Sekret, s'tuen, do m'gjeni robot. Jo.